Okej, rikthehemi dhe një në studio, zënë zotrin, siç ju premtuam për të folur tani me zëvendës kryeministrin Braçe, I cili na ka ardhur këtu për folur pak për çfarë vjen mbas 30 qershorit. Ishte si një pikë grumbullimi e gjithë vitit në retorikën politike dhe tani jemi pas saj. Jeta vazhdon, me sa duket Braçe, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zëvendës kryeministër. Atëherë sipas KQZ-s 22.9% kanë votuar të dielën pra datën 30. Si interpreton Partia Socialiste këtë shifër? Natyrisht që ne interpretojmë ashtu siç është një numër që I korrespondon atyre shqiptarëve që I përgjigjen thirrjes kushtetuese për të votuar. As kemi pretenduar ndonjëherë të sjellim 100% shqiptarëve në votime, as kemi synuar ndonjëherë të marrim 100% të votave të atyre që shkojnë dhe votojnë. Cili do budalla që vazhdon të bëjë aritmetikën që 85% e shqiptarëve refuzuan këta. Po, Partia Demokratike këtë arsyetim bën në fakt. Me thënë drejt, unë nga Partia Demokratike s'kam gjë. Ne kishim pikërisht djehen Obozon, I cili tha që nëse do të ishte futur Partia Demokratike në zgjedhje, do të kishte patur një fitore spektakolare me 85%. Pikërisht këtë po them, që cili do budalla që vazhdon të bëjë këtë lloj aritmetike, do doja të bëj vetëm një pyetje. Kur I ka sjell 85% të shqiptarëve në votime? Kur? Në cilën ditë? Dhe në cilën palë zgjedhje? Në cilën palë zgjedhje politike, dhe në cilën palë zgjedhje vendore. Pa diskutim që budallai do përpiqet shumë ta gjejë, po nuk ka për ta gjetur dot. Ne kemi sjell apo shqiptarët që dolën në votime janë më shumë se sa ata që ne morëm si vot në vitin 2017 në zgjedhje politike, në zgjedhje polarizuar, ekstremisht dhe që natyrisht kishte edhe garë dhe konkurrencë tjetër. Dhe as kemi pretenduar që në kushtet kur mungojnë pala tjetër, konkurruese në një palë zgjedhje, ne të sillnim më shumë njerëz. Qose këta kanë pretenduar që ne të sillnim 100% të listës së votuese, e kanë menduar shumë gabim. Nuk e kemi këtë mundësi, të sillim 100% të listës votuese dhe natyrisht as e kemi synuar dhe as do ta synojmë ndonjëherë të sillim 100% të listës votuese. Sepse edhe këta fqinjët tanë poshtë në jug që e kanë mos votimin vepër penale dhe ku automatikisht për shkak të mungesës në votim të vjen fletëthirja e prokurorisë ke dera e shtëpisë, kur nuk e kanë ezauruar 100% të listës në votim. Kur? Në krahun tjetër, pa më të voglin diskutim që rezultati është shumë I mirë për ne. Është një rezultat mbi pritshmërinë tonë, është një rezultat mbi rezultatin që ne kemi marrë në 2017, është një rezultat shumë më I madh se sa rezultati I zgjedhjeve lokale. Ta themi të vërtetën. Është një rezultat shumë I madh se sa rezultati që ne kemi marrë në zgjedhjet lokale të 2015-s. Nuk e kishim fare të lehtë, ishte shumë e vështirë, në kushtet kur me një kandidat mjafton edhe një vot për të fituar, të bindje, mobilizoje njerëz për të shkuar për të votuar. Dhe të jeni të bindur, e kam bindjen time personale. Niveli I organizimit të Partisë Socialiste nuk ka qenë I tillë që t'i përgjigjet apo t'i përshtatet 820.000 pjesëmarrësve në votime. Jo. Janë njerëzit ata që kanë bërë këtë punë. Dhe cili do budalla që vazhdon po prapë në këtë mënyrë, duke lajmëruar protesta dhune edhe në vijim, duhet kuptojë që ata 820.000 njerëz kanë dalë në votime edhe për t'i dhënë fund asaj historie që me thënë drejtën I kanë dëshkuar në mënyrën më të pashëmbull të mundshme. Është natyrisht ashtu në një farë kuptimi që asnjëherë nuk është votuar masivisht dhe ndim shumë njerëz jetojnë jashtë vendit, ata janë ende në lista, kështu që numrat janë shumë më të diskutueshëm se sa të marrë shablon, por nga ana tjetër kemi një vlerësim nga OSBE-i për zgjedhjet. Fillonte me një fjali ku thuaj që interesi I votuesve nuk u shërbye në këto zgjedhje. Si u bën kjo të ndjeni juve ku ata do të ishin, dhe madje edhe slogani juaj thoshte e gjithë vëmendja për ju, duke sigur këto bien në kundërshtim me këtë fakt. Nëse ju keni lexuar kështu është tjetër gjë, po në kushtet kur pala tjetër ikën nga zgjedhjet dhe nuk jep asnjë mundësi që zgjedhësit ketë edhe një alternativë tjetër atje më tan, natyrisht që kjo do ndodhi. Është përgjegjësia jonë? Jo, fare. Ai ka zgjedhur vetë atë rrugë për të qenë atje dhe për të mos I dhënë mundësi. Unë kudo ku kam qenë, fushat elektorale, një muaj rresht, I kanë ftuar edhe ata të tjerë që të vinë të votojnë kundër. Dhe ka një shumicë votash
kundër. Ato që janë të pavlefshme janë vota kundër. Normal. Me thënë drejt, jemi realist. Dhe në disa zona, ato vota kundër, në gjykimin tim, në kushtet kur nuk ka padur konkurrencë, janë shumë. 13.000 kanë qenë në Tiranë, duket. Janë shumë. Janë shumë. Ato vota kundër janë shumë. Çfarë do të Dhe natyrisht duhen lexuar shumë mirë, nga secili prej kandidatëve, duhen lexuar shumë mirë nga Partia Socialiste për të kuptuar se çfarë nuk ka funksionuar në këtë aspekt që pavarësisht se nuk ka pasur kundërshtar, ka pasur vota kundër. Si lexon ti zoti Braçe personalisht çfarë shikon aty? Çfarë mund të jenë arsyet pse njerëzit votojnë kundra jush edhe kur s'ka një kundërshtar përballë? Në këtë rast, pra, edhe në atë masë që votojnë. Janë shumë faktorë. Shumë faktorë. Faktori i parë mbi të gjitha lidhet me qeverisjen, pa më të voglin diskutim. Ka njerëz që janë pak kënaqur nga qeverisja, kanë shkuar atje në rrugë kushtetuese dhe kanë shprehur në atë mënyrë. Faktori i dytë mund të jetë qeverisja vendore. Ka njerëz pak kënaqur që unë kam hasur edhe në fushat elektorale. Njëri është i pak kënaqur, sidomos në zona rurale. Njëri është i pak kënaqur që nuk ka infrastrukturën për të punuar me tokë. Një tjetër është i pak kënaqur që uji nuk i vjen në kohë. Një tjetër është i pak kënaqur që kanali nuk funksionon në kohë dhe ka lbimën për të kulluar. Një tjetër është i pak kënaqur për rrugën e fshatit. Një tjetër është i pak kënaqur për rrugën e parcelës. Nuk shkon dot atje dhe natyrisht vinë, votojnë kundër. Pa më të vogël diskutim. Pra faktori i parë është ky, faktori i dytë zbret qeverisja në nivel vendor. Pa më të vogël diskutim që kemi kandiduar edhe njerëz që janë mandat dytë apo kanë kërkuar mandatin e tretë. Dhe pa diskutim që këta njerëz kanë koston e tyre në raport me qeverisjen, në raport me qytetarët. Elementi i tretë mund të jenë kandidatët. Ka njerëz që gjykojnë që ai nuk është kandidati që i përfaqëson, kanë shkuar, kanë votuar kundër. Është gjëja më normale në demokraci. Partia Socialiste, pa më të vogël diskutim, duhet të analizojë rezultatet, duhet gjykojë mbi rezultatet dhe duhet marrë vendime mbi rezultatet. Kjo është rruga. Kjo është rruga. Dhe kemi qenë këtu bashkë kur ju thash herën e fundit që ne gjithmonë e kemi parë brenda vetes një rezultat. Edhe kur ka qenë fitues, edhe kur ka qenë humbës. Kemi ditur, kemi patur forcën që të reflektojmë mbi atë rezultat. Të tjerët e shohin ke ne. Ne jam parë kur ke vetja. Dhe pikërisht është kjo arsye do të vijojnë të humbin. Kemi parë dje deklaratat e kryetarëve aktual të bashkive të djathta, të cilët kanë deklaruar ne nuk lëvizim nga zyra. Jo, mund të ndodhë kjo gjë. Nëse kjo gjë ndodh ata nuk largohen, si do veprohet? Është një tjetër konflikt që do hapet si? Do ndërhyj policia, do t'i nxjerrë nga zyrat, çfarë si mund të ndodhë? Këto deklarata më ngjajnë fiks me deklaratat që nuk ka zgjedhje në 30 qershor. Fiks me deklaratat që në 30 qershor do bëhet nami. Dhe kur më pyesnin gjatë ditës ku je, i thosha jam filan fshat duke kontrolluar, tjerë me radhë, si situata, përgjigja ishte janë therrur 7, janë plagosur 8:30 dhe unë tani jam rrugës si gjysmë për tu vrarë. Ndërkohë që s'kishte absolutisht asgjë. Kështu që ti lëm këto historira, janë deklarata thjesht vetëm për të motivuar ca punonjës bashkie, për të nxjerrë po prapë me datë 8 korrike kanë lënë? 8 korrik, po të hënën. Pra, për t'i nxjerrë atje me molotovin në dorë etj. Për secilin prej tyre që do të shkeli ligji, do të veproj ligji. Kaq. Shteti ligjor dhe i së drejtës për secilin prej tyre do të marri atë që ligji thot në raport me aktin që do të kryej. Na shpjegoni pak si mund të mbahen në 13 tetor zgjedhje presidenciale, se mirë, lokale dhe të përgjithshme këto edhe kuptojmë, po. Lokale as të përgjithshme në 13 tetor, nuk ka zgjedhje e presidentit si komentoni. Nuk ka zgjedhje as presidenciale në këtë vend, sepse të paktën për zgjedhje presidenciale do ndryshojë kushtetuta, që të shkojmë ke populli e të marrim vot. Por duhet kuptojë gjithkush që Shqipëria është republikë parlamentare, nuk është republika as e presidentit dhe as e kërkujt tjetër, as e kryeministrit. Po do. Është republikë. Po mirë, zoti Meta nuk e di këtë gjë përderisa bën këtë. Buron nga vota dhe natyrisht është një republikë që fuqinë e saj e ka në parlament. Kështu që të rrim në këtë kornizë kushtetuese dhe unë mendoj, ky është mendimi im personal, Shqipëria nuk ka pse të bëj asnjë hap përpara drejt pushteteve individuale, qoftë të presidentit, qoftë edhe të kryeministrit. Shqipëria duhet të qëndrojë atje ku është, tek vota e popullit dhe tek republika parlamentare dhe tek pushteti që i takon parlamentit. Dalja e fundit publike e zotit Meta në konferencën për shtyp që organizoi në presidencë ishte diçka jo e zakont në mënyrat edhe
gjatësinë që ai foli, e gjithë njerëzit që përmendi, akuzat që lëshoi ndaj Partisë Socialiste, ndaj mazhorancës, më së tepër një kryeministrit. Jam i sigurt që e keni ndjekur, por nëse do të kishit qenë aty, e do të kishit kryer një përgjigje zotit Meta. Çfarë menduat zoti Braçe? Çfarë do të kishit thënë Metës mbas asaj që shpreu? Jam vërtet shumë i keq ardhur për gjithë sa po ndodh. Nuk mendoja kurrë që pas Sali Berishës president, me ato rekorde të tmerrshme në vitet 92, 90, mars 97, modeli i tij do të replikohej nga dikush tjetër. Për më tepër që nga 97 e këtej, president të Republikës së Shqipërisë kanë qenë skam, hoj burra zotni. Burra zotni. Që nga Recep Mejdan deri tek Bamir Topi. Deri tek Bamir Topi. Pse jo në momentet veçanta edhe tek Bujar Nishani. Dhe diskutoj këtë. Takon ta them dhe do ta them. Kështu që jam vërtet i keq ardhur që Shqipëria ka humbur institucionin e presidentit në kornizëm kushtetuese. Natyrisht ka president është në detyrë, duhet respektuar për detyrën dhe funksionin që mban, por po e përsëris. Shqipëria e ka humbur presidentin në kornizën e tij kushtetuese. Dhe ky është një fakt i rënd për mua në një republikë siç është Shqipëria. Pretendoja që vazhdonim të kishim një president në konturet kushtetuese, jo të njëanshëm, as pak partijak, dhe mbi të gjitha kushtetues në të gjitha veprimet që do të kryet. Për fat të keq, nuk është në gjykimin tim në këto kontura. Ndërkohë pastaj për gjithë ligjërimin kam opinionet e mia, edhe për emrat që u përmendën aty, të atyre që janë gjallë dhe të atyre që nuk janë gjallë. Për ata që nuk janë gjallë, kam një mendim timin. Edhe thosha që cilido që i përmend ata burra, duhet ketë parasysh, përfshirë dhe mua, duhet ketë parasysh që ata janë modele e idealizmi. E cili do nga ne që i përmend ata. Pa flisja, mirë temat, mitsokolët, po patjetër, janë modele e idealizmi. E cili do që i përmend, në kontekstet ndryshme, përfshirë dhe mua, kur t'i përmend, i fyen. E cili do që asocion veten me ata, përfshirë dhe mua, i poshtron. Që ta themi hapur këtë gjë. Kështu do t'ishte mirë që të vinim në botën reale, situatën aktuale, dhe natyrisht të qetësohemi për të thënë gjërat që duhet, gjërat e vërteta, qofshin këto dhe kundërshtuese, se kështu është krijuar bota, qofshin këto dhe kundërshtuese, po me qetësinë dhe pa i bërë dëm vendit, pa i bërë dëm shqiptarëve, e me gjitha pa i bërë dëm jetës së përditshme të tyre, brenda të cilës është edhe ekonomia familjare, brenda ekonomisë madhe kombëtare. Këtë duhet mendoj gjithë secili. Pas se kush i ka zgjidh hallat në këtë vend, se kush i ka siguruar kalamajt në këtë vend, etj me radhë nuk intereson kujt. Secili mendon për fëmijët e vet. Ne që jemi në këto karrige duhet të mendojmë për fëmijët e gjithëve, jo për fëmijët që gjithë secili nga ne kanë në shtëpi. Nëse e mendojmë kështu, se kanë zgjidh hallat e fëmijëve të mi, si bëra asgjë për vendin. Asgjë, zero. Kjo është e para. Për të tjerat, për sa i përket Partisë Socialiste, unë mendoj që gjithkush mund ta kritikojë këtë parti, pa më të vogël në diskutim, por kërkush nga ata që i kanë marrë gjithçka kësaj partie. Kërkush nga ata që i kanë marrë gjithçka kësaj partie, deri tek vota e fundit dhe deri tek ofiqi i fundit. Çdo kush tjetër, përfshirë edhe qytetarin në fshatin më të largët të këtij vendi, ka drejtën legjitime ta kritikojë Partinë Socialiste, të kritikojë qeverinë e saj, të kritikojë qeverisjen e saj, nivel qendror, nivel vendor, kritikojë sjelljen e Partisë Socialiste dhe Partia Socialiste, duhet të ketë detyrimin maksimal të reflektojë duke krijuar një hapësirë akoma dhe më të madhe lirie për secilin prej tyre për ta kundërshtuar Partinë Socialiste, pse jo edhe për ta mbështetur Partinë Socialiste kur gjërat i bën mirë. Për pjesën tjetër të përfituesve nga Partia Socialiste kanë vetëm një mesazh. Hesht. Për Partinë Socialiste. Për pjesën tjetër thash jam sy e vesh t'i dëgjoj të
flasin, kundërshtojnë, kritikojnë, të vënë duket metat, të vënë duken gabime, të ndërshkojnë për të metat dhe për gabimet, sepse kjo është ajo që ne na duhet. Kjo është ajo që ne na duhet. E kam thënë gjatë gjithë ditëve të fushatës, dua që ata që na kundërshtojnë vinë të votojnë kundër. Dua të vi në territorin tim, Divjak, në zonën time dhe të votoj kundër, sepse dua të lexoj votën e tyre. Dua ta lexoj votën e tyre kundër. Çfarë unë kam bërë gabim, çfarë kryetari i bashkisë ka bërë gabim, çfarë ne kemi bërë gabim, pa më të voglin diskutim. Sa mund të kritikojmë që kështu flisni bukur, por që nuk reflektoni sa duhet për shembull kur dalin përgjime apo kur ka skandale apo kur u dilin në mbrojtje ca njerëz. Tash doni filloj dhe unë të gjej heronjtë e mi. Po tash. Po jo, ndodh kështu apo jo? E keni dëgjuar këtë kritikë? Kur thonë që Partia Socialiste është arrogante, nuk reagon, ke parë gjithë farë skandale shtonata dhe zero në askush të shkarkuar larguar. Më radh, vurdoni. Skandalin e parë. Po u fol për Vangjur Dakon për shembull. U mbajt një qëndrim ndaj tij? Dhe? Jo, u mbajt një qëndrim, ne dëgjuam më thoni rastin. Përgjimet e publikuara. Okej. Më thoni në përgjimet e publikuara. U përmend tash unë kam lavdruar nga kryeministri unë kam thënë vazhdimisht. Që në përgjimet e publikuara Vangjur Dako nuk ka konsumuar asnjë vepër penale. Zero. Për mua, aq sa unë kam lexuar dhe aq sa unë kam dëgjuar. Për prokurorin, natyrisht duhet të jetë tjetër gjë. Unë nuk jam prokuror. Prokuroria duhet të hetojë çdo gërm të atyre përgjimeve, duhet të legjitimojë çdo provë që buron nga ato përgjime apo që merr indicie nga ato përgjime, dhe natyrisht duhet të ngrejë akuzë në rast se ka vepër penale, e cila duhet gjykohet dhe duhet ndëshkohet në rast se është vepër penale. Po në rast se nuk është vepër penale, pa më të voglin diskutim, Vangjur Dakon duhet ta lënë rehat. Në aspektin ligjor, në aspektin politik, atje e kanë dhe të shkojnë ta mundin. Vangjur Dakon, atje e kanë dhe të shkojnë ta mundin. Nuk ishte më kandidat për kryetar bashkie, nuk është më kandidat për kryetar bashkie, nuk është më për pak ditë kryetar. Dako do ta liroj zyrën, nuk do ta mbaj. Kështu që nuk është më kryetar bashkie. Dhe natyrisht, nëse duan përballë me Vangjur Dakon, atje e kanë, politikisht shkojnë ta mundin. E mundin dot. Kaq. Po mua më rezulton që në Durrës nuk ka parti demokratike. Ky është problemi. Problemi i tyre, jo problemi jon. Ne këtë rast flasim me qytetarët, do të them se sa më PD-n. Atëre, me qytetarët, sepse PS-ja që ju përshkruani do të ishte e tillë që atëre, me qytetarët. Blendi, me qytetarët që nga Miri Hoti, pastaj Lefter Koka, dhe pastaj Vangjur Dako, sillni pamjet e Durrësit të asaj kohe dhe krahasoheni me Durrësin sot. Me qytetarët, ka gabime, po patjetër. Ka gjëra që nuk janë bërë, po patjetër. Ka gjëra që nuk janë bërë. Nuk janë bërë në kohë, nuk janë bërë mirë, mund të janë bërë gabim, dhe natyrisht për to kemi merituar ato vota kundër që kemi marrë edhe në Durrës, qoftë në nivelin politik, qoftë edhe në nivelin vendor. Për pjesën tjetër ju thash edhe një herë, qëndrimi i Partisë Socialiste ka qenë shumë i qartë. As një lloj mburoje politike për cilin do që ka një akuzë publike, ligjore nga organi i prokurorisë. Gjithsecili shkon atje dhe përballet. Dhe pse jo, të hetohet, madje të hetohet pse nuk është hetuar. Sepse edhe kjo është një vepër penale. Pse nuk është hetuar deri tani? Dhe pse është përdorur politikisht kjo histori deri tani nga prokuror, dhe nuk është hetuar ligjërisht deri në fund. Kjo dhe histori të tjera. E vërtet. Jemi në fund fare, po doja t'ju bëja edhe këtë pyetje. Për shkak se gjërat shkuan ashtu si shkuan, rezultati i këtyre zgjedhjeve bën që të kemi një Shqipëri, po themi, monolite, ku ke vetëm një forcë që përfaqëson në Këshillat Bashkiake. Në shumë prej këtyre qyteteve nuk pati as gara, sepse ishte vetëm një kandidat dhe rezultati është i tillë që përfaqësimi nuk vjen i natyrshëm ashtu siç do të ishte në elektorat. Për shembull, në Shkodër ju keni një kandidat që ka fituar rreth 8%, por që nuk përfaqëson realisht gjithë vullnetin e qytetarëve. Ka fituar 8%. Të votës së plot, gjithsesi, ishte kandidati i vetëm. Ose në Shkodër nëse në Shkodër janë 100% e listës votuese, ky është rezultati. Po nëse në Shkodër. Jo, dakor, po ju e kuptoni çfarë dua të them, që në rastin e një gare rezultati mund të kishte qenë ndryshe, po si do të shkojë kjo? A do të ishit ju të hapur? Unë besoj që kësaj radhe në Shkodër edhe në rezultatin e një gare, rezultati do të kishte qenë ndryshe nga herët e tjera. I ngushtë
pa më të voglin diskutim, po mund të sillte edhe fitore. Partisë Socialiste atje. Me atë që unë kam parë në 4-5 vizita në Shkodër. Ta lesh atë qytet të mbyllet nga plerat, ndërkohë që në krahun tjetër del në televizor dhe thua unë që s'kam bërë zbor, duhet mësoj si hidhet Molotovi. Kjo është gjë më banale që mund të ekzistë, që mund i rëndoj mbi kurisë një qyteti si Shkodra. Pra do i mbani ju këto qytete edhe ku nuk jeni, po themi, forca në kuptimin që gjykata kushtetuese për shembull, nëse do të ngrihet, do të mund të thotë gjykata kushtetuese në qoftë se gjykon që dekreti i presidentit të Republikës ka qenë kushtetues, pa më të voglin diskutim ne do të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Në të kullë pasaj 4 vjetë as nuk diskutohet në qoftë se gjykata kushtetuese thotë që dekreti i presidentit për të anulluar datën e zgjedhjeve ka qenë antikushtetues, zgjedhjet janë legjitime në çdo cep të Shqipërisë në këtë aspekt, dhe në aspekte tjera pastaj gjykon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, vendimi i cilit pa më të voglin diskutim do të respektohet brenda kontureve që lejon ligji zgjedhor, që lejon kushtetuta dhe brenda atyre instancave gjykuese që janë për procesin zgjedhor, përfshi dhe kolegjin zgjedhor. Kështu që jemi në rrugë kushtetuese dhe ligjore në krahun tjetër, pa më të voglin diskutim që ne do të fillojmë të qeverisim në qytetet ku kemi marrë votat për të qeverisur. Dhe qeverisësh do të thotë punosh. Dhe ca nga miqtë e mi që janë bërë kryetar bashkie e dinë që kanë filluar të marrin telefon që në 7:30 mëngjesit. Që në 7:30 mëngjesit jeni zgjuar? Çfarë bëmë? A jeni Terezi apo jo? Vazhdon kjo historia e çerekore, zgjohen etj me radhë dhe kanë hyrë brenda detyrës që duhet ti përkushtohen që ditën e parë që kolegji kjo gjykata më falni, Komisioni i Zgjedhjeve dhe pastaj kolegji zgjedhor do t'ju japi mandatin për të qeverisur qytetet e tyre. Dhe natyrisht, më vjen ta them sot që në kushtet kur ashtu siç thoni juve, ne do të zotrojmë pushtetin legjislativ, pushtetin ekzekutiv dhe pushtetin vendor, do duhet një sforcë jashtëzakonshme për të përgjigjur interesave të qytetarëve nga fillim deri në fund. Kush nuk e bën, apo më keq, kush do shkeli ligjin dhe do përdori pushtetin e qytetarëve për interesa që nuk kanë lidhje me qytetarët, pra për interesa që vinë kundërshtim me ligjin, do ta ketë qartë që siç kemi shkarkuar kryetar bashkie që kanë shkelur ligjin, pavarësisht se të kujt kanë qenë, do të kenë Këta duket që janë çik më të shkarkueshëm me që janë zgjedhur në këtë themi. Në fakt ata janë zgjedhur në mënyrë legjitime. Dakor. Sigurisht. Janë zgjedhur në mënyrë legjitime. Po me garat e lehta. Duhet të qeverisin në mënyrë legjitime. Në momentin që dalin nga legjitimiteti i qeverisjes, pa më të voglin diskutim që do të kemë përballë të gjithë reagimin kushtetues dhe ligjor që ka ekzekutivi në raport me të. Për të rikthyer temës së presidentit, do të shkoni deri në fund shkarkimit të tij, aq më tepër pas kësaj dalje të tij publike. Kjo çështje e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Procedurat kanë nisur. Javës tjetër ditë në hënë. Tani po kujtohem. Protesta që nga ditë në hënë pikërisht. Që njëra ditë po, eksakt. Në orën 8 të darkës, në orën 20. Që nga tamam për këtë gjë. Kështu që do hecin procedurat siç janë parashikuar në kushtetutë edhe në rregullorën e kuvendit. Do të jetë Meta ende president datën 13 tetor? Pikërisht atë pyetje do të. Në 13 tetor? Me që është dita... Po flisim me personin që nuk e ka informacionin e duhur edhe ekspertizën e duhur për të ditur se në çfarë faza shkalon. Pra do zgjasë proces shkarkimin deri në 13 tetor apo do ketë mbaruar? Duhet të shikoj procedurat. Me thënë drejtën nga më qenë larg kësaj historie deri tash jam marrë me zonën dhe natyrisht me punën që nga dita e martë tutje. Po nëse do ju duhet votonit për Metën, do votonit për shkarkimin e tij personalisht? Për ato arsye që ju thash po. Mirë, kjo ishte intervista jonë me zëvendës kryeministrin Erion Braçe, zëvendës zotrinj Erion, faleminderit për kohën.